Pas popullit, tashmë duket se policia e shtetit do të fusë në burg edhe punonjësit e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, por me një ndryshim, ata ende nuk janë arrestuar. Dy punonjës të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës janë shpallur në kërkim, pas janë akuzuar për vjedhje dhe abuzime të tjera në faturimin e energjisë elektrike konsumatorëve të ndryshëm. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se seksioni kundër krimit ekonomiko-financiar në drejtorinë e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit ka shpallur në kërkim një faturistë, punonjës i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës, pasi i kishte faturuar një shumë prej afro 44.000 lekë një qytetareje, e cila pretendon se nuk e ka konsumuar atë. Denoncimi i qytetares ka sjell nisjen e hetimit, i cili bëri të mundur edhe akuzën për punonjësin e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Me të njëjtën akuzë është përballur edhe një punonjës tjetër i kompanisë së këtij shërbimi publik, i cili ka abuzuar me faturimet dhe pagesat e kryera nga konsumatorët në fshatin Rashbull. Një nga banorët e këtij fshati, i cili në databasin e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike rezultonte debitor, ka denoncuar faktin se është një pagues i rregullt i energjisë elektrike të konsumuar. Ky denoncim ka sjell kryerjen e verifikimeve të nevojshme dhe në fund faturisti është shpallur në kërkim.